Të dashur të reshikus të televizionit të shqiptarve të Amerikës, fillojmë të rubrikën tonë Coronavirus News. Presidenti Trump dhe Pompeo urojnë muslimanët me rastin e muajt Ramazanit. Presidenti Amerikan Donald Trump uroj muslimanët në shtetë bashkuar dhe në mbar botën me rastin e fillimit të muajt të shenjtë të Ramazanit. Për miliona njerëz në të gjithë globin, shkruan presidenti Trump, ky muaj i shenjtë është një mundësi për të përsëritur dhe forcuar besimin e tyre përmes agjërimit të rrept, faljeve të devotshme, meditimit të reflektimit, leximit të Kuranit dhe veprave pamirëse. Këto akte përputhen ngushtë me vlerat universale që promovon besimi islam, paqja, mirësia, dashuria dhe respekti për të tjerë. Gjatë muajve të kaluara që shkuan, kemi parë se sa të rëndësishme mund të jetë fuqia e faljes në kohë të vështira. Ndërkaq sekretari i shtetit Michael Pompeo shkrua në mesazhin e tij se në shtetet e bashkuara në rrethana normale shumë xhami, shtëpi dhe qendra komunitare mirpresin miq dhe fqinjet e besimeve të ndryshme. Këtë vit COVID-19 ka sjellë ndryshime të papritura edhe për festimet e muslimanëve në të gjithë botën. Muslimanët që planifikonin të shkonin në Mekë për Haxhillëk për vizituar dy xhamit e shenjta të Mekës dhe Medinës, po inkurajojnë të shtyjnë planet për të frenuar prehapjen e sëmundjes. Iftari nuk do të mund të ndahet siç bëhet tradicionalisht me familjen dhe miqtë. Shumë aktivitete do zhvendosen në platformat online. Në kushte normale, shkon sekretari Pompeo, shumë ambasada dhe konsulata e shtetit bashkuar në mbar botën organizojnë pritjet të iftarit, ndërsa këtë vit ato do të organizohen në mënyra krijuese që të vazhdojnë të demonstrojnë vlerat e përbashkëta njerëzore dhe angazhimin për të promovuar lirinë fetare. Për javë të tëra, administrata e presidentit Trump ka theksuar rreziqet e koronavirusit në përpjekje për të bindur amerikanët që të qëndrojnë në shtëpi. Tani ndërsa presidenti Donald Trump synon një rihapje të shpejtë në mbar vendit, ai përballet me një sfidë të re. Bindja e amerikanëve se rikthimi në normalitet është i sigurt. Kjo është një çështje e rëndësishme për vendin e goditur rënd nga koronavirusi dhe një element i rëndësishëm politik për zotin Trump, rrezikjet së cilit ka të ngjarë të varet nga ritmi i rikëmbjes ekonomike. A ka mundësi vendit të dekaloj frikën nga virusi dhe të kthehet në rutinë të modifikuar normale, duke bërë atë që është e mundur për sputur rrezikun e COVID-19, por duke pranuar se mund të jetë një fakt i jetës për vite të ardhme? Ne duhet të krijojmë një lloj besimi në Amerikë që i nxit të gjithë njerëzit të kthehen në punë, tha Kevin Hassett, një këshilltar për ekonominë i shtëpisë së bardhë. Dhe kjo do të kërkojë testim dhe besimin se vendi juaj i punës është vend i sigurt për shëndetin, por dhe besim në ekonominë e vendit. Në shtëpinë e bardhë, sulmtarët besojnë se kanë hyrë në një kapitull të ri të masave ndaj pandemisë, duke kaluar nga një gjendje krize për koordinimin e pandemisë në atë menaxhimin të saj. Kjo filloi të enjtën e kaluar në lëshimin e udhëzimeve për gubernatorët për rihapjen e sigurt të ekonomisë në shtetet e tyre. Presidenti Trump dhe nën presidenti Pence uruan amerikanët për suksesin në realizimin dhe nivelizimin e kurbës në rastet të veçanta me koronavirus. Një ditë më vonë, një numër zyrtar së lartë mjekësor të administratës u përpojën siguronin vendit se kishte kompletet mjaftueshme të testave për të filluar lehtësimin e masave kufizuese. Agjensitë Amerikane të Inteligjencës kanë arritur në përfundimin se operativet kinezë kanë ndihmuar në përhapjen e mesazheve të rreme se administrata e presidentit Trump po planifikonte të vendoste në masë të detyrueshme kufizuese në mbar vendin kundër përhapjes së koronavirusit sipas gazetës New York Times. Gazeta thotë se mesazhet, të cilat u shfaqin për të parë në SMS të telefonave celular dhe në mediat sociale, në cilët thuhej se presidenti Donald Trump do të njoftonte masat kufizuese apo trupat të ishin në gjendje gatishmërie për të ndihmuar për ndalimin e ajdutave dhe trazirave. Mesazhet u bën aq përhapura gjatë dy ditëve pasuese saqë Këshilli i Sigurisë Kombëtare i Shtëpisë së Bardhë u detyrua të delte me njoftim në Twitter duke e shpallur ato të rreme. Gazeta e bazoi raportin e saj në informacione nga 6 zyrtarë amerikanë dhe nga 6 agjensi të ndryshme që nuk pranuan të zbulonin identitetin. Dy nga zyrtarët thanë se ata besonin se mesazhet nuk kishin krijuar nga operativ kinez, por në vend të kësaj ata ishin amplifikuar mesazhet ekzistuese. Ministria e Jashtme kineze i quajti akuzat tërësisht të palogjikshme dhe që nuk meritojnë një mohim nga ana e tyre. I zyrtarë amerikanë më shkarkuan se isha kundër hidroksiklorokinës. Ishtë drejtori në gjensie transishme amerikane e ngarkuar me zhudimin e ilaçave për luftuar pandeminë e koronavirusit, thatë mërkunën se ai u poshua nga detyra pasi kishte bërë thirje për verifikim të kujtesëm të një mjekimit reklamuar shpesh nga presidentit Donald Trump.
Rick Bright, tani deklaraca ishte zëvendësuar në pozitën drejtorit të autoritetit për kërkime për zhvillim të avancuar në biomjekësi BARDA dhe ishte caktuar një detyrë tjetër pasi u kishte rezistuar përpjekjeve për të nxitur përdorimin e hidroksiloklorinës dhe klorikinës si kur për COVID-in. Ndërsa jam i përgatitur të shoh të gjitha mundësitë e të mendoj për ngjashit të re për trajtime efektive, u rezistova me të drejt për pjekjeve për të ofruar një laç të papërvuar publikut amerikan të zoti Bright në një deklaratë që u publikua nga mediat të shumta amerikane ditën e mërkurë. Zoti Bright tha se qeveria amerikane ka reklamuar ilaçe si një zgjidhje për sëmundjen edhe pse qartësisht nuk ka prova shkencore për to, tha ai. Miliardera nga New Yorku Michael Bloomberg do ndihmoj shtetin e tij të krijojë dhe të financojë një program për të gjurmuar infektimin me koronavirus si pjesë e strategjisë për të frenuar prahapin. Guvernatori i New Yorkut Andrew Cuomo e bëri të njohur nismën e tij të mërkurën duke thënë se do të zhvillohet një bashkëpunim me shtetet fqinje, New Jersey, Connecticut. Programi tha ai do të futet në zbatim brenda disa javëve. Zoti Bloomberg do të hartojë programin dhe trajnimin dhe do të kontribuojë financiarisht, tha guvernatori Cuomo për zotin Bloomberg, i cili ka shërbyer si kryebashkiak i qytetit nga vitit 2002 deri në 2013. Ai do të formojë një organizatë që mund të ndihmojë në punësimin e njerëzve. Mes partnerëve të tjerë në këtë nismë është Universiteti John Hopkins, si dhe organizata shëndetësore globale e zotit Bloomberg, i cili shpenzoi mbi $1 miliard në pasuri e tij në fillim të vitit në përpjekje për të zërë emërimin e Partisë Demokrate për kandidaturën presidenciale, po që doli si e dështuar. Ai ka dhuruar edhe $8 miliard për të financuar kauzat të tilla si veprimet për klimën dhe kontrollin e armëve. Zyra e guvernatorit tha se zoti Bloomberg po bën një investim $10 milionë për nismën për gjurmuar koronavirusin. Aktualisht pjesa veriore e New Yorkut ka vetëm 7% infeksione, ndërsa qendra e qytetit New Yorkut dhe zonat përreth llogarisin 93% të infektuarve. Një numër rekord prej 26 milionë amerikanësh paraqitën kërkesa për pagesa pa punësie gjatë 5 javëve të fundit. Ndërkohë që pandemia e koronavirusit ka goditur rënë ekonominë e vendit, sipas të dhënave të publikuara vetëm në javën e kaluar, numri i papunëve i ushtuan 4.4 milion persona të tjerë. Qindra anëtarë të dhomës së përfaqësuesve të Kongresit do të mbledhen tani në Washington për të miratuar projekt ligjin për një ndihmë përkohshme shtesë prej $484 miliardë. Ajo është pjesë e paketës së përgjithshme stimuluese prej mëse $2 trilion me madhje këtij lloji. FBI ka sulmuar një biznes në Macon County të enter në mëngjes për shkak koronavirusit. Ai beson se urdhri i ekzekutivit i ekzekutuar ka të bëjë me trajtimet të mundshme të pahijshme nga Allure Medical në Shelby Township që ndodhet në kryqëzimin e Van Dyke dhe 26 mile. Agjentët e FBI hynë në ndërtesë duke u veshur me veshje të plota mbrojtëse për të mbrojtur nga ekspozimi i mundshëm. Burimet pretendojnë se bastisja është për shkak se Allure ka pohuar se kryente trajtime për pacientët me COVID pa një trajtim kure të aprovuar. Me 16 prill, faqja në Facebook e Allure kishte një postim ku thuaj: "Në Allure Medical ne kemi qenë duke përdorur terapi intravenoze me vitamin C që për të trajtuar COVID-in në pacient jo të shtuar në spital me rezultate të shkëlqyera." Pas e biseduar me punojësit jashtë kamerës, disa besojnë se kjo është një keqkuptim. Ata pretendojnë se vitamina C ka për qëllim të ndihmojë për ndalimin ose shkurtimin e kohës zgjatjes. Dr. Charles Mox, i cili i zotëron Allure Medical Spa, bërë një video live në Facebook duke thënë një se trajtimi me vitaminën C falas për një oficer policie në Detroit. Në video, Mox tha ajo që po gjej në praktik, unë i trajtoj shumë pacient me COVID, është se nëse i kapim njerëzit herët, i marim ata me vitaminë C intravenoze dhe ata kthehen vërtet shpejt në gjendje normale. Një makinë që do t'ju mësoj si të ruani distancimin social në punë. Kompania Landing Al nga Andrew NG ka krijuar një mjet të ri të monitorimit të vendit të punës që lëshon një alarm kur dikush është më pak se distanca e dëshiruar nga një koleg, 6 feet larg. Të njëjtën, kompania lançoi një postim në blog dhe një video demo të re që tregon detektorin e ri të distancimit social. Në të majtë është pikërisht njerëzit që ecin në parrugë, në të djathtë diagrami i parë nga lartë si një pikë dhe i kthen ato në kuqe të shëndetshme ku lëvizin shumë më afër njëri tjetrit. Kompania thotë se mjeti është menduar të përdoret në ambientet e punës në dy shemente fabrikave dhe është zhvilluar në përgjigje të kërkesës së klientëve të saj, përfshirë këtu dhe Foxconn,
Ai gjithashtu thot se mjeti është lehtë mund të integrohet me sistemet ekzistuese të kamarëve të sigurisë. Historia e policit shqiptar, i cili rrëfen përballjen e tij me koronavirusin. Pandemia koronavirusit nuk ka kursyer askënd, qofshin të fort fizikisht apo dhe me probleme ekzistuese të shëndetit. Një kontingjent mjaft i prekur janë punonjësit e policisë. Shqiptari Altin Çelo Aliaj, një oficer policie në cili me 13 prill diagnostikua në New York me koronavirus, është njëri prej shumë punojësve të prekur nga pandemia në shtetin New York dhe New Jersey. Një intervistën e ti, 33 vjeçari, shqiptar amerikan, rrëfen eksperiencën e ti me sëmundjen, që mund të vinte poshtë, si sot ai edhe një të më të shëndetshmi. Ju përgjigja një thirrje për ndihmë, dërsa isha në detyrë, ndihmova dikë. Më thamë, më falë, po unë jam me koronavirus. Besoj se aty e ka marrë virusin, duke punuar, fillimisht nuk e mendova shumë, pasi nuk e afrova shumë, thash nuk do tjetë në një gjë. 2-3 ditë më pas, më filloj kolla dhe simptomat tjera, thot oficeri i policisë Altin Çelo Aliaj. Kolla ishte një nga simptomat që shoqëron rëndom sëmundjen e të duket të merë kohë për të larguar dhe pasërimit. Gjatë intervistës, Altin ndërpriste disa herë kollën, por ai thot se ndihet shumë mirë tani se 2 javë më parë. Kisha shumë kollë, me ziflisja dhe kisha dhomje në gjoks. Pastaj filloi temperatura, ishte më e keqja, sidomos natën bëj edhe më keq, ishte e vështirë. Ku ngritesha nga krevati dhe shkoj një në banjë, më duheshin 20 minuta vetëm të mbushesha me frymë. Prej datës 2 dhe në 13 isha keq, tani kam pa kollë, por jam shumë më mirë. Ka kaluar më shumë se një muaj që jeton vetëm në shtëpi pa bashkëshorten, shtatzën e cila po jeton me prindrit e tij. Një përpjekje për t'i ruajtur ata nga virusi, Altini kaloi ditët e vështira të sëmundjes i vetëm, dhe nuk ishte e lehtë, qoftë edhe për një oficer policie. Më vështirë se të kalosh virusin është ndarje nga familja. Nusja është shtatzën me pinjak, është 7 muajshe, ka nevojë të shkojë te doktori dhe unë nuk jam aty ta ndihmoj. U bë një muaj, edhe prindrit janë në merak. Kur isha sëmur, vinim çdo ditë të më linin ushqim tek dera, po unë ngrisha dot fare nga krevati për t'i marrë, shtoi Altini. Kjo pra është dhe një eksperiencë e vuajtjeve që shkakton kjo sëmundje, qoftë edhe personat të fuqishëm fizikisht, por të ata të cilët kanë kushte para prake mund të shkaktoj edhe vdekje. Të dashur televizikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu po ndajemi me ju me urimin që të keni shëndet edhe të ruani veten, distancën sociale edhe të gjithë bashkëtetarët apo të gjithë komunitetin me cilin keni të bëni. Mirë takoshim.